Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Sot kam dalë me njërën për kafe, por ja kam thënë gjithmonë që është më e mirë vetëm se sa e shoqëruar me dosido. Pa kohë pas ndarjes, Erioni ngacmon publikisht Mikelën, publikon videon ku ajo ishte prezente. Dyshe Mikela Erion u komentuan pa fund në rjet dhe pas përfundimit e eksperiencës së tyre në emisionin e dashuris nga ku dollën çift. Mirë për nuk vonoi shumë dhe lidhja e tyre përfundoi, duke thënë se distanca u bë shkak për ta dhe i dhanë fund. Së fund, Erioni ka habitur me disa story të tijat ku shihet në shoqërinë një tjetër ish konkurenti, Brunos. Ajo që në habiti është në video Erioni sinkronizon zërin e Mikeles teksa ajo ka realizuar video për krahefit. Çfar do të thotë Erioni me këtë ngacmim publik ndaj Mikeles? Cili ka qenë qëllimi i vërtet i Erionit me këtë video? Gjithsesi, nga ana e Mikeles nuk ka ardhur ende një reagim.